Manifestimi qendror i faljes së namazit të Bajramit në patronazhin e Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë do të mbahet në xhamin e Mustafa Pashës në Shkup. 17 korrik 2015. Dita e premte. Pjesëmarrës: Hafiz Adem Ramadani. Këndom urdhulla Kur'an, najmu zemrat plot iman. Hafiz Abbas Jahja. Dhe Hafiz Gjemail Nuhi. Wa jauma jun fëkhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fi l'ard.